tërmet i fuqishëm 5.2 ball lëkund Italinë. Një tërmet i fuqishëm me magnitud 5.2 ball ka rënë mbrëmjen e kësaj tente në Molise, 4 kilometra nga Monte Ciflone në provincën Campobasso. Lëkundjet janë ndjerë edhe në Campania, Abruzzo, Puglia dhe Lazio. Njerëzit vraponin në rrugë, raportojnë mediat italiane. Deri më tani nuk ka raportime për njerëz të rënduar, por vetëm dëme materiale.